Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mirë se takohemi në emisionin në hijen e mëshirës, tashmë emisionin e njohur gjatë muajit të bekuar, muajit Ramazan, nga ora 16 drejt për së drejti nga studio e RTI-s këtu në Prishtinë me hoxhallar të ndryshëm të ftuar në studion tonë nga gjithë trevat shqiptare. Njëkohësisht edhe her pas here mysafir të ndryshëm për të na treguar histori të ndryshme të tyre të agjërimit apo të Ramazanit. Për sot kam të ftuar Hoxh Ebubekr Ulin nga qyteti i Prizrenit. Hoxh, selam aleikum, mirë se erdhe. Selam wa rahmatullahi wa barakatuh, mirë se gjejmë. Atëherë, me qenë se në fakt Mitrovica dhe Prizreni shtyhen se kush është Medinja e Kosovës, por që atmosfera në Prizren e kam përjetuar vetë në disa raste në shumë herë, por na tregoni pak a shumë se si është ky fillim. Fakt shkuan 10 ditë të Ramazanit, por na duket fillim për shkak se po shkojnë ditë shumë shpejt. Ç'është është atmosfera e Ramazanit në Prizren, pika shkurta? Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Falenderojmë Allahun azza wa jall, salavat e selamet ja dërgojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata besimtarë të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Atmosfera në Prizren është elhamdulillah e mirë, ka gjallëni, e sidomos në Ramazan, pasi që shumica e njerëzve agjërojnë, sidomos qyteti i Prizrenit nife, domethënë, me agjërim të shumë të njerëzve. Me thënë njerëz agjërojnë, përgatiten për iftar, përgatiten për me shku me fal namazin e teravis, po ashtu ka dhe aktivitete të ndryshme, domethënë në qytetin e Prizrenit, shpërndarja iftarave, ujnave, iftara në për rrugë kështu me radhë. Domethënë aktivitete elhamdulillah ka. Kjo shpërndarja e iftarave në për rrugë ose ujnave, jeni edhe ju pjesë e këtij aktiviteti, po ka agjëros, janë këtë ata agjëros që i hasnin në rrugë, a ka dikush që thotë vllai ku mpim, s'kam nevojë. Jo, ne mundohemi çdo herë me dhënë agjëruesve. Pse? Ndoshta nuk është që e ngop me atë iftar mirë, po me fitu shpërblimin e agjëruesit. Me thënë, aty ka krosan, ujë, hurma, baklav, edhe një mollë, domethënë e kemi qitë këtë vjet. Viteve të kaluara ka pas pak më ndryshe, mirë po këtë vjet e kemi vendosur kështu. E shpërndarni në Shadrvan apo në rrugë Bashdarhane, po edhe në Shadrvan shpërndajmë, po ashtu edhe shpërndajmë në për xhamia, për xhamatin e xhamisë. Pra, për ata që nuk e dinë, Bashdarhane është hymja e Prizrenit, ka vim Kasuari ka rruga Te vjetër. Hyska. Te Hyska. Ata që pra e bën pak reklam Hyskës. Mi atëherë Hoxh jemi dekoduar të flasmi për shfrytëzimin e kohës në Ramazan. Në fakt edhe kjo që e keni ju si aktivitet është shfrytëzimi i kohës që në kohë iftari me shpërndaj iftara për ata që janë agjërueshëm dhe i ka zënë rruga. Mirë po, si mund ta shfrytëzojmë më mirë ne si musliman kohën gjatë muajit Ramazan? E thashë në fillim që shkuan 10 ditë, ne po mendojmë hala të përkushtohemi më shumë, ndërkaq derisa ne po mendojmë për përkushtimin shkoi pothuajse 1/3. Nuk ka dyshim se Ramazani është një muaj i bekuar, apo për ndryshe ta quajmë një panair, që çdo kush domethënë ku të prek nuk gabon. Domethënë çdo herë, çdo sen që të prek në Ramazan, inshallah nuk gabon. Je fitimtar. Pse? Se këtë tregti Allahu Azza wa Jall, këtë treg e ka hap Allahu Azza wa Jall dhe i ka dhënë njerëzve mundësi një muaj. Mirë po çdo punë që bëhet në Ramazan, inshallah e shfrytëzon për të mirë. Nëse shfrytëzohet për të mirë, besoj që do të shpërblehet Allahu subhanahu wa taala. Shfrytëzimi i Ramazanit ka shumë metoda, domethënë se si me shfrytëzu. Ka shumë metoda, domethënë se si me shfrytëzu. Mundesh domethënë e pare është me agjërim, pasi që kemi edhe agjërimin obligim, duhet me agjëru. Pastaj kemi namazet me i falë me xhamat. Pastaj kemi namazet vullnetare. Me thënë që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush i falë 12 rekate brenda ditës dhe natës, Allahu do t'ia ndërtojë një shtëpi në xhenet. Mu kujdes për synetet, domethënë të rregullta apo synetet e forta. Cilët janë ato? 2 sabahut, 4 para drekës, 2 mas drekës, 2 mas akşamit, 2 mas yatsit, 12 rekate. Pastaj kemi përmendjen e Allahut Azza wa Jall, kemi sadakan, mi afru domethënë dikujt një ndihmë, pa më parasysh, a është ujë, a është bukë, a është një iftar apo diçka, kryesore domethënë mundesh me shfrytëzu në punë të hajrit muajin e bekuar të Ramazanit. Lexim të Kuranit, pasi që Kurani ka fillu që të zbret edhe në muajin e bekuar të Ramazanit, ne nëse i kthehemi historisë do të shohim se
dietarët e mëdhej kur ka hyrë muaji i bekuar i Ramazanit, e kanë mbyll domethënë librat e fikut edhe të hadithit dhe kanë fillu domethënë vetëm të lexojnë domethënë Kur'an, vetëm e vetëm me shfrytzu domethënë këtë muaj. Pse? Sepse shpërblimin këtë muaj është shumë i madh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, fillimi i shpërblimit fillon prej 10 deri në 700 apo edhe më shumë. E kështu që ai njeri i cili është i mençur, ai mundohet me shfrytzu domethënë këtë deri në pikën e fundit. Nuk bën me lënë një zbrazdir për shembull për me të hik. Çdo herë duhesh më mundu domethënë me shfrytzu, edhe me llogarit veten tënde. Pse më ka hik për shembull sot namazi me xhamat? Besimtarit nuk bën mi hik, mirë po, sidomos në kohra, sikur që është Ramazani, sikur që është dita e Arafatit, sikur që është, domethënë, ditët e Dhulhijhes, domethënë njeriu duhet më kujdes sepse shpërblimi është i madh. E sidomos në Ramazan, besimtari duhet më kujdes më shumë ti domethënë për me shfrytzu Ramazanin, sepse nuk dihet më ne Ramazane të tjera a mund të jemi domethënë opet gjavë apo do shkojmë te Allahu. Nuk e dihet të armës. Atëherë kemi telefonatën e parë për sot, po inkuadrojmë në mënyrë që mos ta lëmë të pres shumë në linjë. Selam aleikum, përshëndetje. Apo dëgjojmë telefonata? Ne nuk po dëgjojmë regjia këndej, nëse është në linjë apo ka ikur apo ka ndonjë problem. Okej, nuk po dëgjohet. Atëherë, Hoxh, çfarë aktivitete shpirtërore, nëse mund të themi, mund t'i kushtojmë më shumë kohë gjatë Ramazanit? Pa përmendje sigurisht kalim të këto gjitha të cilat lidhen me atë shpirtërorën, por që diçka më konkretisht në këtë rast. Po tham, përmendja Allahut Azza wa Jall, si do më thonë subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, e kështu me radhë, do më thonë nëse përmendim Allahun Azza wa Jall, kjo ka të bëjë edhe me shpirt. Po ashtu leximi i Kur'anit, sepse përmendja Allahut Azza wa Jall është ajo që e qetëson edhe shpirtin. Allahu Azza wa Jall po thot: "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub", me të vërtetë me të përmendurit e Allahut qetësohen zemrat. Nëse ki probleme, ki stres, ki depresion, përmend Allahun Azza wa Jall, me lejen e Allahut Azza wa Jall që zemrat, shpirtat qetësohen. E kështu që çdo punë e hajrit inshallah ka të bëjë edhe me shpirt. Do të thonë inshallah përfiton edhe te Allahu subhanahu wa taala përfiton, mirë po edhe i kryen punë të hajrit. E kështu që sigur që tham, përmendja Allahut, me thënë subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, po ashtu edhe leximi i Kur'anit. Leximi i Kur'anit është diçka të më thonë shumë e madhe, sidomos në muajin e bekuar të Ramazanit. Pra besimtari nëse e cakton një kohë, do të thonë me përmend Allahun Azza wa Jall, një kohë tjetër e cakton për me lexu librin e Allahut, mediton, nëse ndalet edhe mediton, për shkak me marr librat e tefsirit, sidomos ato librat që i kemi të përkthyera në gjuhën shqipe, me marr me lexu ajetet e agjerimit për shembull, edhe me ndal me meditu, me këqyrë do me thonë, çka ka kërku Allahu Azza wa Jall prej neve. Pastaj me lexu do me thonë ajete tjera, do me thonë, e kështu që, inshallah, do të përfiton shumë të Allah subhanahu wa taala. Atëherë ajo që në çdo Ramazan çdo kush mundohet që kohën me pasa më shumë në ibadet ose me prezantu kuptohet në namazet e tyre në xhami, po njëkohësisht disa mundohen që edhe punën me minimizu ose edhe me marr pushim vjetor që kretë dhe më thonë këtë kohë, këtë hapësirë që ka dhe thëtë me shfrytëzue për ibadetin e Ramazan. Këtë rast, ata që lexojnë pak më dopt Kur'an me mujt pak të një hatme apo dy me përfundu. Cila është këshilla juaj për ata të cilat në fakt kanë dëshirë me bëhat me më shumë, me qenë më pjesëmarrës, më shumë pjesëmarrës në xhami, por kanë angazhime të shumta në punë dhe siç e dim shumë njerëz ka që me iftar i zën gjumi dhe më nuk mundën të prezantojnë për shkak që kanë punë të rënda. Ata të cilët kanë mundësi me marr pushim gjatë muajit Ramazanit, pasi që çdo firmë, çdo person e ka atë drejtën e vet, do të thonë me kërku pushimin e vet, atëherë mirë kishte me qenë në muajin e bekuar të Ramazanit me kërku. Pse?
Ramazani është muaj i adhurimit, Ramazani është muaj i ibadetit, muaj i leximit, muaj i namazit, muaj i sadakas, do me thonë, më mundu sa ma shumë me u përkushtu, do me thonë, Ramazanit, dhe me shfrytëzu Ramazanin sa ma shumë me shfrytëzu Ramazanin, në gjitha punt, sikur që thatë pra leximi i Kuranit, apo me shku ma herët në xhami, me net në xhami, e me përgatit, do me thënë, me bo një orar, se si unë të shfrytëzoj, do me thënë, kohën në Ramazan. E kështu që, nëse personi merr leje, do me thënë, apo merr pushimin vjetor në Ramazan, atëherë të mundohet me shfrytëzu këtë Ramazan. Pse se çdo minutë e Ramazanit është e vlefshme, ka vlerë të madhe te Allahu Azza wa Jall. E kështu që ne çdo herë mundohemi për çështjet dynjas me shfrytëzu, do me thonë, mas shumti, do me thonë, momentet mas shumti me shfrytëzu. Po ashtu edhe Ramazani. Allahu Azza wa Jall ka thënë jam ma'dudat, ditët e caktuara. Pra, masi qenë kanë ditët e caktuara, atëherë të mundohemi që ta shfrytëzojmë sa më shumë. Tash çdo person e di, do me thonë, veten e vet. E përgatit, do me thonë, një orar me përgatit, kur ka me flet, kur ka me zgju, me shku para kohës, do me thënë, namaz, në xhami me shku, me ul aty, me përgatit çka do të lexoj, edhe me përmend Allahun Azza wa Jall. Po ashtu edhe para syfyrit me zgju, para syfyrit, do me thënë, me zgju, me fal, nëse të ka mbet ndonjë namaz, po dush me fal, ose vitit ka mbet pa e fal, atëherë që fale, lexo Kur'an, bën dua, pse? Se dhe koha e duhas, do me thonë, duas është, do me thonë, sidomos në pjesën e fundit. Pe Allahu Azza wa Jall leve na ka tregu që sahabët janë zgju në pjesë të fundit natës, edhe kanë kërku falje te Allahu Azza wa Jall. Atëherë hoxh, kemi telefonatën, po na pret në linjë. Selam aleikum. Apo dëgjojmë telefonata? Ne nuk po dëgjojmë në studio asgjë. Atëherë si duket ka problema ndaj, do ta rregullon energjia. Çfarë mund të bëjmë hoxh për ta mbajtur një lloj balanci të shëndetshëm edhe produktiv mes angazhimit familjare, punës dhe aktiviteteve gjatë Ramazanit? Pra, kujdesemi për xhamatin, por ndoshta familjen e lam pak anash. Kujdesemi për familjen, për xhamatin pastaj mbetet anash. Një lloj balanci që më kanë gjithë të kënaqur. Ne Allahu Azza wa Jall ka thënë wa ja'alnakum ummatan wasata. Ne jemi ummet mesatar. E në çdo sen mesatarja është e kërkuar në fenë e Allahut Azza wa Jall. Pra, mos ta shqyrim xhamatin shumë, e në anën tjetër me lën familjen shumë. Pse? Se atëherë im në hak edhe familjes. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e këshilloi atë sahabin duke i thënë inna li jasadika alayka haqqan, ka thënë vërtet trupit tani ki hak, familjes tani ki hak, trupit tani ki hak, jepja hakun çdo sendit. E kështu që kur është koha e ligjëratave, atëherë do me thënë duhet me lënë familjen. Pse se tash është do me thënë koha e ligjëratës, koha me shku me fal namazin e teravis, edhe koha e ligjërimit. Mirë, po kur është koha e familjes, mos thuj valla s'du me net me ju. Jo, pse se i në hak, edhe ata kanë me kërku hak, do me thonë prej te në ditën e gjykimit. Kështu që çdo sen duhet me shku, që thot populli me karar, me caktim, do me thonë me nda punët. Jo me shku, do me thonë një punë me marë shumë, këtë punën tjetër me lanë. Po ashtu me nda punët. Sigur që tha, me nda punët, me këshirë do me thonë, sot çka du me bo? E bëj programin, sot do me thonë, nëse kom një ligjerat, në filan xhamie, du me shku me majt ligjeratën, pas ligjeratës do me them jam i lirë, edhe du me shku mu kujdes për familjen. Mirë po, jo me anashkalu familjen tërsisht, sepse i him në hak familjes. E nëse i him në hak familjes, atëherë do me thënë, ndodhin edhe problemet, nuk ka mundësi do me thënë, as respekt ndaj gruaja ndaj burrit, as fëmia e kështu me radhë. Mirë po, e marrim një mesatare, do me thënë, është koha e namazit, atëherë shkojmë bashkarisht në xhami, e falim namazin, pasi që ta falim namazin, dalim me familje, pim ndonjë kafe, çaj, apo ndonjë amërsin hajm, edhe kthehemi në shtëpi, e besoj që kështu e majmë atë balancin
Mirë po për ndryshe kemi me deviju. Nuk kemi ma mujt as këtë me majt, mirë po as këtë tjetrën. Po ashtu duhet me pas kujdes edhe në haje. Edhe në haje duhet me pas kujdes për me majt atë balancin. Pse? Nëse hajmë shumë, atëherë kena më konë më të dopt në ibadet. Nëse hajmë shumë. Shpesh herë kemi ndëgju, për xhamatlive duke thonë sot, sonte filan hoxha e zgjati shumë. Jo be vëllavim, nuk e ka zgjat shumë hoxha. Që ato 7 ajetet të suratul Fatihas, ato janë qashtu. Nuk e ka zgat, mirë pas nuk e ka shkurtu, mirë për ndoshta ke ngrënë ti shumë iftar. E ke lodh vetën tënde, tash trupi ka nevojë domethënë për pushim. Ne shumë e kuptojmë keq domethënë agjërimin. Ne mendojmë se agjërimi është domethënë për me hangër, për me pi. Mirë pa agjërimi nuk e ka këtë kuptim. Duhet me agjëru, jo me pas mendjen valla unë çka do me hangër, sa do me hangër. Jo. Ne duhet me agjëru për hir të Allahut Azza wa Jall, edhe mos me lodh veten, se nëse e lodhim veten gjatë ngrënjes të iftarit, atëherë nuk kena pas mundësi as me shku me fal namazin e teravis, se ka me na zon xhumi, kena mu lodh, mirë po në anën tjetër edhe familja nëse kërkon diçka, kemi thënë jam i lodhur dhe nuk ka mundësi me kry. E kështu që çdo herë të mundohemi ta gjejmë mesatarën, sepse Allahu Azza wa Jall kështu neve na ka kriju, wa ja'alnakum ummatan wasata. Ne ju kemi kriju juve ummet mesatar. Atëherë kemi telefonatën, po inkuadrojmë, po shpresojmë që tash të dëgjohemi. Selam aleikum. Aleikum selam. Selam ورحمة Urime muaj i shenjtë të Ramazanit. Faleminderit, urdhëroni me pyetjen nëse keni për Dashka hoxhën. me bëni pyetje nëse ka mundësi. Po. Kunata jame më ka tha me pyet se nuk po mundet as me hangër, as me pi, nuk pi rrihet as në shpe, s'po mundet as me punu, as kur gja nuk e di çka ka, veç po me në, po kanë. Pianis me kallëzu një po kanë, nuk e di çka ka. Dashta me pitu gjën. Në rregull, do të merrni një këshill të duhur besoj pas pak. Faleminderit për telefonatën. Selam aleikum. Aleikum selam, faleminderit. Pra flet për kunatën, e cila ka një problem shpirtëror, se mund të themi, për shkak se çan nuk është që shpjegon çfarë ka, por që ka një lloj dembelizmi. Spari, e lutim Allahun Azza wa Jall që t'ja lehtësoj asaj motrës. Inshallah i largohet ajo mërzia, ajo breng që e ka. Mirë po agjërimin duhet me agjëru. Namazin duhet me fal, sepse me agjërim, me namaz, me lejen e Allahut Azza wa Jall largohen brengat të lashet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeri sikur ne. Edhe ai ka pas të lash, edhe ai ka pas brenga, edhe ai ka pas probleme, ka vdek 2 gratë i kanë vdek, i ka vdek migja, ka vdek fëmijët e vegjël, ka pas probleme se kjo dynja është dynja e brengave, problemeve, rahati vetëm xhennet ka. E kishim pyet Ahmed ibn Hanbalin rahimahullah, ka thënë kur e gjejmë qetësinë, rahatin o Imam Ahmed ibn Hanbal, ka thënë kur e vënojmë këmbën e parë në xhennet. Domethënë atëherë domethënë ka rahati. Mirë për kjo dynja është me të lashe, me brenga. E tash dikush mundet me ju përball, me duru ato, dikush nuk mundet. E kësaj motrës, inshallah, spari i them domethënë me fal namaz, se pejgamberi alayhis salam kur ka pas brenga të lashe, i thoshte Bilal thirrë një ezan, qetëson o Bilal, thirrë një ezan. Atëherë domethënë njeriu e gjen qetësinë, rahatin, harmoninë namaz, kur i drejtohet në Allahut Azza wa Jall, në sejdë kur shkon e lut Allahun Azza wa Jall, atëherë domethënë e gjen atë qetësinë, atë rahatin. Po ashtu, le të agjeron, le të mundohet me agjeru. Pse mos me agjeru? Po ashtu edhe le të shkon të një mjek, të një psikolog, psikiatër, edhe ne të merr ndonjë këshill nëse ka nevojë ndonjë barë, një ilaç që i jep, apo këshilla që i jep mjeku, se kjo çush e kuptova unë, kjo ka stres. E kështu që ajo mendon se tash nëse e mbydhem unë vet, edhe nuk tregoj, bëj zgjidhje. Ose në anën tjetër i vjen turp, mos pe e din domethënë se çfarë problemi kam. Jo, ne jemi njerëz edhe të gjitha ankohemi, dikush më shumë, dikush më pak. Nëse nuk muj me duru, atëherë duhet me shku te mjeku, me marrë ndonjë qetësuese. Atëherë pranë 046 220022 mund të bëni pjesë të këtij misioni për të bërë pyetje qoftë rreth temës apo edhe pyetje të cilat
juve ju prekupojnë për të marrë një përgjigje ku me neve për sot në studio është Hoxha Bubekër Uli, i cili do të jep përgjigje apo këshilla pyetjeve të juaja, ndërkaq ne po trajtojmë temën e shfrytëzimit të kohës gjatë muajit Ramazan dhe rëndësisë së saj. Pra po e përmend kalim të Hoxhën nderuar, por kemi telefonat apo? Inkuadrojmë. Selamu alaikum. Alo. Po, ordnani. Vetëm dalja zërin televizorit dhe komuniko vetëm përmes telefonit, ju lutem. Aleikum selam. Pra janë dalni zonin televizorit dhe komunikoni vetëm përmes telefonit. Po. Po, e ndërprem. Po, në rregull është. Po, ordnani. Kishta me ja pyet një pyetje Hoxhës. Jam shtatzane, 5 muaj. Nuk po mundem me agjëru, a e kam gjyna këtë deshta me ditë. 5 muaj nuk mundesh me agjëru. Në rregull, faleminderit për telefonatën. Selam aleikum. Atëherë kemi otra pyetje, pra jam shtatzane muajin e 5 dhe nuk po mundem me agjëru. A kam gjyna? Në këtë rast si ku penzohet pastaj. Allahu e forcoft, inshallah, lindi trim e bot hafiz i Kuranit, respektues ndaj prindërve, e kështu që pasi që përdhot motra nuk ka mundësi me agjëru, atëherë nuk agjeron. Pse? Se duhet me mendu edhe foshnin, se dhe foshnia ka nevojë për ushqim. Mirë po, nëse thojmë tash jo me agjëru, s'do me thë me dalë rrugë, ose me dalë me pi kafe, me hangër, me pi lançet ndryshme. Jo, ti mundesh me hangër shtëpi, të bëft mirë, sepse Allahu Azza wa Jall ta ka letu ty. Ti do me thënë konsiderosh për të sëmuarve, do me thënë, e kështu që ti mundesh me hangër shtëpinë tënde, mirë po, pa dal me reklamu, do me thënë ato që e bën ti. E kështu që, pasi që ta lindi, inshallah, atëherë do me thënë mundesh me kompenzu ato. Atëherë, dalim tek tema, cilat janë disa prej aktivitetet të dobishme që mund të bëhen gjatë natës, si që janë teravit ose dhikri. Pra, ne natën zakonisht i falemi teravit. Dhe po thuaj se shumica përmbyllemi me namazin teravis. Por e keni parasysh që pas teravis është një kohë hala më e rëndësishme deri në sefër. Po shife tash, ne e kemi kuptu gabim namazin e teravis. Ne menojmë se bilën para luftës i kanë falë teravit kush ma shpejt, 20 minuta, 30 minuta, e kështu që nuk është kjo kuptimi i namazit teravis, nuk është kjo kuptimi i Ramazanit në tërësisht. Pse? Se të partë tonë, e kom qëllimin prej sahabeve, tabeinëve, tabeinët, e kanë kuptu ma ndryshë Ramazanin. Kur ka hynë Ramazani, natën e kanë qenë në ibadet. Natën e kanë falë teravi. E kom një shok, a i ka studiu në Egjipt. Thoshte vallahi, kur shkojshi me falë namazin e teravis, sidomos në 10 e fundit, prej namazit teravis, deri në kotë syfyri, do me thënë kemi falë namaz. Do me thënë hiq pa ndërprej. Do me thënë falëshim 2 recat pushojnim. Falnim 2 recat pushojnim. Sa që jemi frigu, se po na hik syfyri. Kështu do me thënë do të më shfrytëzu namazit teravis. E jo tek ne, sidomos rinia, e falë teravin shpejt, hoqe zgjatë shumë, edhe ta shkon do me thënë në qajtore, edhe shfrytëzoj aty do me thënë me letra. Jo, ne duhet me shfrytëzu në ibadet. Me falë namazin e teravis, dal nga dal. Me këshyrë do me thënë një xhami që e falë ma ka dal do me thënë namazin e teravis. Pastaj me ju kthy Kuranit. Me marrë do me thënë me lexu atë pjesën që të ka ngel nga Kurani. Sidomos nëse është leximi i shpejt, me lexu do me thënë një gjuzë në Kuran, një gjuzë të Kuranit me lexu në ditë, 30 ditë, 30 gjuza, ose nga 2, ose nga 3. Do me thënë, nëse i lexojmë nga 2 gjuza, atëherë do me thënë, i bëjmë 2 hatme. Nëse i lexojmë nga 3, i bëjmë 3 hatme. Sa më shumë hatme do me thënë me lexu edhe me meditu. Po jo mundal me thënë valla une veç me kaq edhe e kryte, jo. Mundohu do me thënë çdo herë me qenë afër Kuranit. Pse? Vallahi Kurani, leximi i Kuranit është një tregti që kur nuk humb. Sene tjera mundesh me hub. Mirë po në Kuran nuk hub kur. Pse? Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë Elif Lam Mim, ka thënë nuk po them Elif Lam Mim një shkronjë. Elifi 10, Lami 10 dhe Mimi 10. Do me thënë gjithsej 30 sevape. E kështu që sa më shumë me lexu Kur'an, sa më shumë me fal namaz. Kemi telefonat, po inkuadrojmë. Selamu alaikum.
Aleikum selam, një pyetje kam. Por, nani? Une për Ramazanin e agjeroj, pi 7 vjete, po kam problem me vybrekin e djatë, po nuk po muj me prish Ramazanin tash me vetë hoqën, çka po më thot. Problem me veshkën, apo? Në rregull, faleminderit për Veshkën e telefonat. djatë e kam dëmtune, po me të majtin. Po nuk po muj me prish Ramazanin, e kam obligimin e Allahit, s'po muj. Do të merrni përgjigjen pas pak. Faleminderit që bëhet pjesë e këtij misioni. Selam aleikum edhe për juve. Një vendosmëri i kësaj nane përmes me çupen agjerim. Tashmasi është e smur, Allahu ja lehtësoft, e kështu që kjo për rrezikon veten e vet. Nëse është e smur që nuk mundet me agjeru, atëherë e ka të drejt me prish agjerimin. Mirë po sikur që tham, jo me dal tash edhe në përkohëshi me shkuë me pi çaje, kafe, muhabet, se unë jam e smur edhe tash më lejohet me hongër e me pi. Jo, nuk bën me reklamu, domethënë veten tonë. Nuk bën me reklamu veten tonë. E kështu që ti han edhe pin. Nëse ti e nin veten që je e smur, nuk mundesh, tash nuk kërkohet prej besimtarit dhe besimtarës që ta rrezikoj jetën e vet. Nëse e din ti veten tonë dhe mjekut ka thënë që nuk bën me agjeru, atëherë ti nuk bën me agjeru, domethënë nëse shërohesh mas Ramazanit, atëherë e kompenzon ato. Nëse nuk shërohesh, atëherë pagon domethënë për çdo ditë domethënë nga një ushqim, domethënë nga një iftar, për aq ditë domethënë sa e ke prish. Atëherë, si mundim me shmang humbjes së kohës kot, të pas parasysh, po e quajmë kot që në thonjë, të pas parasysh disa kalojnë kohën pra kuptohet gjatë ditës apo para ditës janë në ndonjë institucion që punojnë, po në ndenja duke u takuar për të biseduar diçka të hajit, por që koha ikën dhe në fakt aty as nuk bëhet dhikr, as nuk bëhet namaz, e as nuk mësohet Kurani, por që bëhen muhabete bejdu konfetare, por që realisht humbja kohës është shumë. Disa pra lëvizin lart poshtë për shkak të aktiviteteve, disa takime të ndryshme, e tëra kjo është kohë në vetë e cila nuk kthehet më. Po shifë, besimtari nëse e ka niyetin e mirë, e ka sinqerisht për hir të Allahut, çdo sen konsiderohet ibadet. Për çdo sen ka mu shpërblyt Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe nëse rish në punë, edhe nëse del, edhe nëse hecish, edhe për ato do të shpërblesht Allah subhanahu wa ta'ala, pasi që niyeti është i pastër për hir të Allah subhanahu wa ta'ala. E kështu që besimtari dhe besimtarja duhen të mundohen që ta shfrytëzojnë kohën, jo me hub. Koha tek musliman po flas, tek besimtar po flas, është më e shtrejt se ari dhe argjendi për muslimant. E kështu që na duhet me shfrytëzu, e sidomos në kohëra, do me thënë, apo muaj, apo javë, apo ditë, si për shembull muaji Ramazanit, si për shembull dita e Xumas, si për shembull ditët e Dhulhijhes, si për shembull dita e Arafatit, si për shembull nata e Kadrit, do me thënë besimtari duhet çdo herë të mundohet ta shfrytëzon këtë kohë. Pse? Sepse nuk dihet ma mundet me arrit edhe një herë. Po edhe nëse arrit, a e zen, do me thënë sidomos natën e Kadrit, pasi që në të ardhmen do ta kemi natën e Kadrit në 10 e fundit, që na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tash a mundesh me arriti natën e Kadrit ajo? Pikpyetje. E kështu që na të mundohemi ta shfrytëzojmë sa e kemi, domethënë, edhe shnetën sa e kemi, se nesër nuk dihet. Sot jam, elhamdulillah, sot e kam shnetën, mirë po nesër nuk dihet se si do të jem. E kështu që përderisa e ke shëndetin, atëherë domethënë mundohu me shfrytëzu, mirë po shfrytëzoj aty ku është Allah subhanahu wa taala i kënaqur. E ku është Allah i kënaqur? Namaz, përmendjen e tij, leximin e Kuranit, urdhërim në të mirë, ndalim nga e keqja, bamirësia. Domethënë në këto sen është Allahu azza wa jalla i kënaqur. Atëherë po shkojmë me disa pyetje të cilat kanë arritur dhe po vazhdojnë të arrijnë me SMS. Thotë selam aleikum hoxhë nderuam, a ka mundësi hoxha me na tregon ndonjë dua lutje për ne si prind që duhet ta bëjmë për djalin ton i cili ka vetëm një fëmijë, por që sa kohë përpret fëmijën e dytë nuk po bëhet. A ka ndonjë dua që hoxha na preferon ta bëjmë? Nuk ka ndonjë dua enkas apo ekstra ndonjë dua, do me thonë për këtë, mirë po istighfari është. Nëse kërkon falje të Allahu azza wa jall, Allahu me lenë Allahut azza wa jall,
Allahu të furnizon. Mirë po duhet të jemi të sinqert. Nuk ka dhe me thënë ndonjë lutje, sikur tash ndoshta kthesh të këto librat mundesh me gjetë, anë këni majtas gjathas, mirë po të sakt diçka për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka. E tash ti e din se çfarë të brengos ty, apo çfarë kërkon prej Allahut azza wa jall, ato thuje. Edhe jep sadaka. Mundohu do me thonë me dhënë sadaka që Allahu azza wa jall me ta shëru djalin, me ta shëru vajzën, me të furnizu me vlat, e kështu me radhë. Kishte ardhur njëri te Hasan el Basriu rahimahullah, edhe po i thot o imam, kom nevojë për pasuri. Ka thënë thuaj astaghfirullah. Erdhi tjetri, tha o imam, kemi nevojë për shi. Ka thënë thuaj astaghfirullah. Erdhi tjetri, tha kom nevojë për evlat. Tha thuaj astaghfirullah. Nxënësi i tij tha o hoxh, tha 3 pyetje, 3 persona erdhen me 3 halë të ndryshme, e ti të njëjtën përgjigje i ke dhënë. Tha nuk e lexove ti fjalën e Allahut në surën Nuh, ku ka thënë istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. Kërkoni falje te Allahu azza wa jall, se Allahu fal. Yursilis sama midrara, një zbret prej qiellit shi, edhe ju furnizon me bereqet, ju jep bereqet, edhe ju furnizon me vlat hajrit. Atëherë hoxha kemi telefonat, po inkuadrojmë, nëse është ende në linje. Selam aleikum. Aleikum selam. Vetëm dalja zërin televizorit i nderuar dhe pastaj komuniko vetëm përmes telefonit në mënyrë që të mund ta kuptojmë njëri tjetrin. Aleikum selam. Po presim që më ndal zonën televizorit dhe komuniku vetëm përmes telefonit. Nga Gjilani. Po? Sot e mora librën e Kur'anit me lexue, gruaja më tha nuk bën pa abdes. Kur'anin në gjuhën arabe apo? Po? Në rregull, do të merrni pas pak përgjigjen, nëse s'ke pyetje tjetër. Faleminderit. Selam aleikum, përshëndes me shikuesit tanë në Gjilan dhe kudo që i kemi. Sa i përket leximit të Kur'anit pa abdes, Imam Maliku është një fetva për Imam Maliku që thot për kërkuesit e diturisë mundet edhe pa abdes, pse se ata zakonisht qëndrojnë domethënë me abdes, ata janë me abdes, e tash ndoshta ndonjëherë mundet me çdhu, e kështu që lejohet. Mirë po në raste të përgjithshme nuk bën pa abdes. Nuk bën pa abdes domethënë me lexu. E duhet me marr abdes, edhe me lexu Kur'an. Mirë po nëse dush domethënë një fletë me qel, atë nuk ka problem. Mirë po nëse dëshiron ti me lexu, atëherë më mirë është me marr abdes. Vazhdojmë me mesazhin tjetër të radhës, ku thotë selam aleikum, pyetja ime është rreth vitrave, jetoj me burr, fëmijë dhe vjehria. Tash burri dhe vjeherit i kanë të ardhurat do thotë veç e veç, domethënë nuk varen për njëri tjetrit. Tash në këtë rast për vitra kur t'i jep burri, duhet me shtinë në listë edhe non e bab, apo vetëm për mua si gru dhe fëmijët. Peceki se edhe ata vjehria shkojnë në Kosovë ka 2 muaj, ta na vinë prapë këtu në diasporë, do thotë lëvizje dhe nuk jetojnë rregullisht në Gërbet. Pasi që po jetojnë në diasporë, inshallah ne t'japim se ajo konsiderohet sadaka. Nëse janë ata bashk, domethënë është me një shtëpi jetojnë, edhe hajnë bashk me një vend, një trojeze kanë, atëherë domethënë njëri prej tyre jep. Ose baba ose djali, kush është përgjegjës, domethënë kush kujdeset, se ka mundsi baba mos me mujt me punu, shkaku i pleqërisë, atëherë djali domethënë kujdeset për babën, për nanën, për gruan, për ato, atëherë domethënë e japin bashkarisht. Nëse jetojnë në damas, atëherë domethënë duhet me dhënë damas. Po besoj që nuk është shumë e madhe nëse. Atëherë po inkuadrojmë telefonatën e radhës. Selam aleikum, përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam. Nuk kam përshëndes musafirin në studio. Faleminderit. Ke pyetje? Jo, s'kam pyetje, është ta përshëndes. Selam aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam wa rahmatullah. Faleminderit për përshëndetjen, ndërkohë ne shkojmë tek mesazhi tjetër i radhës ku thotë Assalamu alaikum hoxha, kam një shok i cili është thotë pezvakli, por kur i them diçka për hadithe ose ka thonë filan hoxha apo ky hoxha, ai thotë fillon dhe thotë që
Mujnë këto më kanë rena, veç Kur'anin duhet me këshyrë, një këshill prej hoxhës së nderuar, Allah e shpërblet. Spari Allahu e lëzoft atë vllaun të atë shokun ton, që neve nuk na mjafton vetëm Kur'ani. Se kanë dalë një grup që quhen Kur'anijunt, ata do me thënë janë të infektuar prej turqve, se në Turki ka shumë. Hoxhallar ka shumë që thojnë neve na mjafton vetëm Kur'ani. Vetëm Kur'ani nuk mjafton. Hadithi është sqaruesi i Kur'anit. Po mos ishte me qenë hadithi, ne nuk ishim ditë mu falë. Se në Kur'an nuk tregot me mënyra e faljes. Po mos kishte me qenë hadithi, ne nuk ishim ditë se duhet 7 herë mu rrotullu ka qabja. Me bo tavaf rreth qabës. E me shkun Safa e Merwa. E qysh duhet me bo, çka duhet me bo. Po mos kishte me qenë hadithi, ne nuk ishim ditë do me thonë me dhanë zeqat. Pse Zoti po thot, jepni zeqat. Mirë po sa duhet me dhanë, nuk e ka përmend. E kështu që hadithi është sqarues i Kur'anit. Për këtë, nëse zgaboj, Imam Shafiu rahimahullah ka thënë, Kur'ani është më i nevojshëm për sunetin se suneti për Kur'anin. Pse? Se suneti e sqaron Kur'anin. Të tash ne nuk e dim se si mu fal. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu. Si me dhënë zeqat, plot do me thënë mesele kemi që në Kur'an vetëm janë përmend. Mirë po, nuk ka sqarim. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë ai i cili ka sqaruar. Kështu që atë person duhet me këshillu që m'ia pas frikën Allahut azza wa jall, edhe me pranu hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të vazhdojmë tutje me mesazhet tjera të radhës që na dërgon regjia. Thot, selam aleikum, jam një motër muslimane, kam një pyetje për hoxhën, do thot jam 5 kohë namazli, po më ka ndodhur një fatkeqësi, kam lënë namazin një kohë të shkurt, e tash jam nisur më fal prap. Për shkak të fatkeqësisë, pra kam lënë namazin. Alhamdulillah, Allahut, po tash po falem me telefon, a kam gjuna se falem me telefon? Një këshill prej hoxhës. Nuk e ka cek pse ka lënë, do të thonë po ndonjë problemin që ka pas. Allahu ja lehtësoft, Allahu ja largoft atë probleme nëse ka inshallah, edhe Allahu është përblef nëse ka bë durim, sabër nëse ka bë, e kështu që namazin nuk bën me lan. Namazin asesi nuk bën me lan. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e këshilloi sahabiun duke i thënë mos e lë namazin obligativ edhe nëse të mbysin, edhe nëse djegin. Dhe me thënë namazin nuk bën me lan. Probleme ne e dim, vallahi çdo kush ka probleme. Nuk ka njeri në fytyrë tokës i cili thotë unë s'kam probleme. Problemet fillojnë që fëmiu kur ta çet çantën në shtëpinë, prej aty të fillojnë problemet. Pse? Ka me pas gale, a e ka mësu vjeshën, a i ka bë detyrat, s'po më shkohet shkollë, anë e tek ne, do me thënë problem prej aty të fillojnë. E tash tu rrit, ato problemet rritën. Mirë po, ne Allahu azza wa jall na ka lënë neve një zgjidhje. Nëse ki problem, ktheju namazit. Ktheju namazit. Drejtoju Allahut azza wa jall. Wallahi, un po them, nuk ka nevojë edhe fjalë me thon, se në herë nuk din se çka me fol. Mirë po ai loti kur del, dihet se çfarë loti po del. A del i nxehtë, a del i ftoft. Nëse Allahu e kupton atë lotin çfarë loti është, nëse të ka bë dikush pa drejtësi ty, ke pas probleme të lashe, lutë Allahun azza wa jall. Atëherë do me thënë, mi u kthy namazit, e jo me lënë namazin. Sa i përket telefonit, pasi që ti veç pas ke fal namaz edhe ke lënë, do me thënë që ti pas ke ditë me fal namaz. Pastaj namazi nuk ka një punë e madhe e rënd që shumë duhet me ditë për shembull elhamin, inatanën, kulu vallahi, subhanallah, alhamdulillah, me thënë, mjafton. E të jatën me ditë që kaq. 4-5 doa do me thënë mundet çdo kush me mësu. Nëse s'munësh për një ditë, për një javë mëson. Do me thënë nuk ka ndaj far problemi, ndaj far telashe e madhe që vallahu unë s'muj me mësu namazin. Jo, mundohu me mësu. Edhe namazin mos e lë. Namazin inshallah e lëm vetëm kur të na falin neve më namazin. Atëherë vazhdojmë tutje, kemi telefonat, inkuadrojmë. Selam aleikum. Selam aleikum. Aleikum selam. Një pyetje hoxhës. Ordnoni. Dashta me pyetën e falna vetëm me kulevallajn edhe natën edhe shahadeti. A ban mi përsërit vetëm që tu, ma shumë nuk di do, si në synet, si në farz,
Më falë vetëm me qëtua, më pranohet ato namaz. Në rregull, për telefonatën dhe për pyetjen do të merrni këshillën. Faleminderit. Selam aleikum. Pra, kjo motra tha që vetëm me kul huvallahin në tajna dhe shahadetin fali namaz. Po. Nëse e Nuk din din më shumë. elhamin, duhet me mësu. Duhet me mësu. Mirë po çysh thash, nëse nuk mundesh për një ditë, një javë, një muj, domethënë do të me mësu. Pse? Se kjo nuk është një procedurë që zgjat për shkak një javë dhe përfundon më. Jo, kjo shkon deri në vdekje. E kështu që le të mundohet, sidomos nëse është 50-60 vjeçare, vallahi po e shoh në Palestinë atje një nan 60 e kusur vjeçare ka dalë hafez e Kuranit. Atëherë edhe na ta shfrytëzojmë mendjen, sepse Allahu Azza wa Jall na ka dhënë mendjen për me shfrytëzu në punë të mira. E kështu që mundohu çdo ditë ka një ajet. Çdo ditë ka një ajet. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Përsërite. Nesër Maliki Yawmiddin, Maliki Yawmiddin. Çdo ditë përsërite nga një ajet me mësu në të ardhmen, e jo me ngel me ato. Mirë po nëse nuk mundet hiç me mësu, atëherë edhe ajo inshallah pranohet. Edhe ajo pranohet inshallah. Mirë po, a bën pa namaz? Jo, s'bën hiç pa namaz. Pra me vazhdu në këtë situatë derisa të mësohet Derisa me mësohet, sure po. të tjera. Do të vazhdojmë me telefonatën tjetër, inkuadrojmë, ala. Po, nëse po dëgjohemi telefonata, apo ka ikur, atëherë shkojmë tek mesazhet, ku mesazhi i radhës thotë selam aleikum, pyetja ime është se burri pas marrëdhënieve intime me bashkëshortën, nëse nuk pastrohet, a është i papastër? Dhe në këtë rast nëse han syfër dhe fillon agjërimin deri pak para namazit të sabahut, atëherë pastrohet dhe fal sabahun. A është kjo në rregull apo duhet patjetër më pasu para se të hynë koha e namazit? Agjërimi është i pranuar inshallah. E ka vënë domethënë pastrimin, nuk ka kur një farë problemi, kryesore mos tik sabahi. Se ndoshta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndodhur domethënë që e ka zënë kështu, më sabahu e ka zënë edhe e ka vazhduar domethënë agjërimin. Kështu që lejohet, nuk ka kur një farë mëkati, mirë po, le të kujdeset që mos po i hik sabahu. Po ashtu kjo vlen edhe për gruan e cila pastrohet, e ka kuptu veten që është pastru prej ciklit mujor, mirë po, s'ka mujt mu la tu përgatit domethënë syfyrin, Allah i shpërbleft të nanat tona, motrat tona të cilët përgatisin domethënë ushqim për agjërusit, e kështu që s'ka mujt mu pastru, atëherë domethënë mundet me bën niyetin, pastrohet edhe nëse ka hyrë koha e sabahut, domethënë e fal sabahun edhe vazhdon agjërimin. Për sa vitesh e kemi obligim me agjëru? Pyetja e radhës. Obligim e kemi prej kur hyn njeriu në bylyk apo pubertet kur të hyn, pra atëherë të kemi obligim, mirë po sahabët i kanë mësuar fëmijët e vet duke qenë fëmijë. Kur u mërzitnin, i bënin lojna vetëm u mashtru domethënë, që mos me lyp, me hongër e me pi, me mësu domethënë qysh fëmia duke qenë 5, 6, 7 vjet, domethënë mirë është me mësu. Mirë po nuk e ka obligim. Nuk e ka obligim. A kur e ka obligim domethënë prej moshës pjekurisë, domethënë kur të hyn njeriu në bylyk apo në pubertet, atëherë domethënë e ka obligim. Inkuadrojmë telefonatën tjetër. Përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam. Selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Për hajrë të Ramazanit, Faleminderit. Allah e na bot kapës të gjithë. Amen. Po, urdhënoni me pyetjen. Jam një motër 60 vjeçare, fali namaz dhe agjeraj, po kam problem pak me lëk, jam kam të mjeku e kom hjek kiselinën, thash nashta muj me agjeru, po mjeku më tha, rekomendoj, këtë ati veç shpesh e ka pak, tha, bënja që është dush, tha ndash ka mu, ndash ka ndush ngë, s'po di që është me jabo, dhe që të është shumë mirë, elhamdulillah, po... Pra mjeku ju ka thënë që duhet të hani ushqim gjatë ditës, pra... Po, shpesh e ka pak, tha se keni kiselinën e fërt, është lupë si ngushtum, tha... Në rregull.
Do të merrni pas pak përgjigjen inshallah. Tash të marr një pyetje për ju që qysh me bë, qysh me vepru. Më shumë se fërqyna me familje gjithë, nuk po moj as, jo po mbohen 1 muj, po mbohen 3 muj, pej 14 vete që ja ku nis me agjeru, shumë po mje shtirë, mos me ngjelu. Atë do të merrni përgjigjen e duhur besoj nga hoxha. Faleminderit për telefonatën. Selam aleikum. Faleminderit, selam aleikum, zoti ju shpërblet. Aleikum selam, amin gjithë inshallah. Allahu ja lehtësof kësaj motrës, kësaj nanës. Inshallah i kalon ajo që po ankohet. E kështu që përderisa është e sëmur, atëherë është e lirum, domethënë për agjerimit. Është e lirum, domethënë për agjerimit. Nëse shërohet, domethënë mas Ramazanit, mas 1 muj, 2 muj, atëherë mundet me kompenzu ato. Mirë po, sigur që tha, mos të marrin tash, me thonë hoxha na tha, edhe unë po dali po pi. Jo, nuk bën. Ti duhesh me hongër në shtëpinë tënde, mos me pa kërkush. Mos me pa kërkush, domethënë, që po hash po pish. Ti në sobën tënde ha edhe pi edhe u kry puna. Mirë po, jo po vjen marrës, ndikush ndoshta edhe prej marrës nuk don me prish. Ti nëse të vjen turp, atëherë mos dil jashtë me hongër. Mirë po, Allahu e ka leju, e ka toleru, domethënë për të sëmurin. Ai që është i sëmur, atëherë domethënë lejohet. Mirë po, jo kam pak temperaturë dhe valla pe prish agjerimin. Jo, nëse mundesh me duru, atëherë më mirë është me agjeru. Pyetja e radhës, telefonatën e kemi mbyll në mënyrë që të japim hapësi mesazhe sepse jemi ka fundi këtij emisioni. Selam aleikum, hoxhë nderuar, desha t'ju pyes rreth një gjendje që po më shqetëson shumë kohëve të fundit. Unë frikësohem shumë pa arsye. Ndodh që natën më del gjumi pa prit kur e shoh është ora 02 e natës. Edhe zgjohem tepër e kthell. Ndonjëherë aq shumë e ngarkoj veten saqë me mendime e frikësoj edhe më shumë. Sikur më duket ndonjëherë edhe e ndjej dhe duke me thirr emrin. Dikur thot kanë fal namaz, pra më herët, por tani që një kohë ju nuk fali namaz. Faleminderit praprakisht, e shëndet e mbarësi Zoti ju bekoft. Amin, amin. Allahu ja lehtësoft namazin e t'i kthehet. Pa namaz nuk ka shpëtim as dynjas në ahiret. Të gjitha zgjidhjet i bën namazi. Mirë po, kur themi me fal namazin, mu bind në ato që na ka obligu Allahu Azza wa Jall. Ti po thu, namaz kom fare kom lan. Do me thonë që ti i paske bëj izmet vetës që shejtani me të hypë për mi. E kështu që nëse dëshiron me qenë rahat, atëherë duhet me fal namazin. Duhet me përmend Allahun Azza wa Jall. Edhe mos me qu mendjen ka e keqja. Pse? Ne nëse jemi besimtar të Allahut, Qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana, thuaj nuk na godet neve përveç se ato që ka caktuar Allahu. Nëse Allahu e ka caktuar unë me vdek, unë kam me vdek. Nëse Allahu e ka caktuar unë me qenë i smur, unë kam me qenë i smur. Nëse Allahu ka caktuar që unë me kon kom, unë kam me qenë kom. Po sa, 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet, 10 vjet, 15 vjet kam me qenë kom, pastaj do të zgjohem. E kështu që ti me ju kthy namazit. Ose nëse edhe mirë është më konsultu me naj mjek. Mirë po kur them mjek, jo me shku të mjeku familjar, sa e ta matë tensionin, se në sheqerin, thot atë smirje, me shku të ne psikolog, psikiatër, në psikiatër. Duhet më thellë me tratu këtë problem. Po, me këqyrë do me thonë se ku o problemi, mirë po mu ma merë mendja që problemi kësa 5 minuta, mu bind, nëse bindet kjo se s'ka njeri, kërkujt ketë si ki bo, atër do me thonë, drejtoju Allahut Azza wa Jall edhe këqyri punët e tua dhe vazhdoj jetën. Mirë po nëse nuk mundësh, atëherë mirë është më konsultu me naj mjek. Pyetja radhës thot djem që i kanë flokët e gjata, i lidhin në majtë e kokës dhe po falin. Kështu e ka shku, po sigurisht po pyet pse kështu. Se ka ndonjë problem. Ajo është me kru. Ajo është me kru. Po ashtu është me kru, do më thonë, edhe krit mi përbledh kështu, është me kru, do më thonë, namaz. Ose mi kap flokët. E kështu që kur të lidhin namaz, do të milshu flokët djemt. Pyetja radhës thot përshëndetje, desha me pyet hoxhën, a lejohet një femër muslimane të martohet me një djalë katolik? Ja, nuk lejohet muslimania mu martu me një djalë katolik. Tash kam me në akuzu neve, jo ekstremizm, jo ashtu, mirë po, na po të regojmë se shka është. Pse? Se
përgjithësia i takon burrit. E tash burri kur ta merr djalin me ta çon kisht, i suni thu jo smuj me më marr djalin, jo. Burri e merr. E kështu që nuk lejohet më martu. Nëse dona shumë po don atëherë thuj, masi po më don shumë, atëherë bënë musliman edhe u kry puna. Që një muaj më ka vdek baba, a duhet me kënu diçka në Ramazan? Allahu e mëshiroft e juve sabrin ja shtoft. Dua më të mirë se namaz nuk ka. Na 5 herë kur falim namaz, bëjmë dua për prindrit tanë. Rabbena gfirli wali walideje. O Zot, më fal mua edhe prindrit e mi. E vladi hajrit bën dua për babë për nanë. Nuk e lëmë na babën për Ramazane, për në Muharreme, për Shawale, shka për dishka. Jo. Ne 5 herë në ditë falim namaz edhe 5 herë në ditë bëjmë dua për prindrit tanë. Andaj nëse ti e don babën tanë, nonën tanë, të ndjerit të cilë ka ndruj jetë, bën dua namaz. Sidomos kur tulesh në tehijat, kur e lexon Allahumma rabbana atina fid dunya. Aty do më thënë e përfshin edhe babën edhe nonën edhe krejt. Atëherë lexojmë edhe pyetjen e fundit për sot. Përshëndetje, jam një 15 vjeçar, jam me terapi që 2 vite. Pra ka 2 vite që nuk mundem me agjëru, por më herët kam agjëruar. A kam obligim t'i kompenzoj këto 2 vite që nuk kam agjëruar? Nuk e ka përmend terapi ka të bëjë me kancer apo terapi të problemet e tjera shëndetësore. Ato vite që janë kanë nuk e ka pas obligim me agjëru. Mirë po, mirë i shkon me agjëru. Mu përgatit do me thonë për ato. Pse? Se obligueshmëria fillon prej moshës së pubertetit. Prej atyre do me thonë fillon obligueshmëria agjërimit. E kështu që Allahu masi ta ka largu ato, inshallah falenderoj Allahun edhe vazhdoj agjërimin, më mos e le. Ja agjërimin, pas namazin mos e le. Nuk ban me lën. Tash do me thonë jeshëru elhamdulillah, falenderoj Allahun azza wa jall, edhe vazhdoj do me thonë agjëro. Ato tjerat, agjëro nafile, inshallah, Allahu azza wa jall ti kompenzon ato. Amin. Atëherë hoxhë faleminderit që ishte pjesë e këtij misioni, Allah ju shpërbleft. Amin, edhe juve Allah ju shpërbleft, Allah ju dhaf sukses. Amin. Të nderuar miq të TI-s, kaq për këtë emision, takohemi nesër me mbeçi.